Jo, ne kemi diskutuar shpesh për profesionet e vështira me ekspert të sigurimeve për edhe të pensioneve, kemi thënë dhe gjithmonë shkërkuar që për profesionet të ndryshme të kemi ulje të moshës të pensioneve, si pasoj e punës të vështire, sigurisht në fakt kushteve të vështira në cilat punohet për disa profesione, ashtu si kurse janë dhe minatorët. Dhe sigurisht një kërkes ka shën kryefjal e ditve që lam pas e minatorve për të ndryshuar moshën e tyre të daljes në pension, për të pësuar një ulje. Ndaj, të temë kemi dashur të trajtojmë në fillimin e kësa jave, pse jo, në studio me Zotin Kol Nikola, kreu i Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë. Mirë se vjen dhe faleminderit që jeni sot në studio për këtë temë kaq të rëndësishme. Faleminderit dhe televizorit tuaj, cili tek tema sociale kaq sensibël dhe kaq problematike, jo vetëm për minatorët e punëtorë, por gjithë shoqërinë shqiptare ndërsi. Është rëndësishme në fakt edhe kërkesa e fundit që është bërë për në lidhje me ulje të moshës së pensioneve ka ardhur si një nevojë vazhdueshme, nuk është realisht, është aktualisht është, është një kërkesë e përsëritur vite me radhë, nuk është problemi që ky problem doli sot. Normalisht pavarësisht se është qeveria e re, po kërkesat janë të vjetra dhe këmbgulja jonë është e hershme që jo vetëm minatorët, por gjithë punëtorët e sektorëve industrial të vështirë të marrin një pension të parakoshëm apo një pagesë kalimtare apo si dush mund të emërtohet. Jepet një ndihmë prapë. Është e pamundur, është e pamundur spari nga ana shëndetësore dhe fizike prezenca e tyre në tregun e punës, por njëkohësisht është e pamundur edhe për disa arsye të reformatimit të tregut punës në tërësi dhe të zhvillimeve ekonomike sociale në Shqipërinë në tërësi. Normalisht qeveria re, ose tashmë u bë vjetër, po flasim... E re, ka mbetur, sepse nismat janë të reja, shpeshe. Nismat janë të reja, normalisht qeveria re, ne kemi kontaktu që kur ishin opozit dhe vazhdojmë të kontaktojmë regullisht dhe tani në njërë institucionale, përsa i përket probleme në tërsi, dhjetë që situata ekonomika është një problem global, nuk është vetëm problem shqiptar, pavarësisht se realisht nuk është e pranueshme dhe e kënaqshme në Shqipëri, por dhe janë edhe tre sfida të tjera aktualisht që po përballet qeveria dhe punëtoria shqiptare si pjesë e kësaj shoqërie, është problemi i energjisë, është një sfidë realisht. E vërtet. Është problemi i pensioneve dhe është problemi i punësimit. Të janë tre sfidat kryesore me cilat ne po, kontribuojmë si një aktor potencial sa i përket problemeve sociale dhe problemeve të punësimit dhe problemeve të sigurimeve të pensioneve apo qoftë dy në shëndetësore shoqërore, po bashkëpunojmë në gjithë aspektet me gjithë faktorët politikë, parlamentin, presidencën, opozitën, pozitën, me gjithë, që secilat kontribuojnë sepse këto janë disa faktorë që duan një konsensus jo vetëm politik, por edhe shoqëror. Nuk mund të bësh një reformë pensione, nuk mund të bësh një reformë në energji, nuk mund të bësh një reformë punësim, nëse ti nuk arrin një konsensus shoqëror rreth parë. Që gjithë shoqëria, gjithë aktorët social, të jenë qoftë sindikata, qoftë punëdhënësi, qoftë biznesi, qoftë shoqëria civile, gjithë të jenë bindur që duhet bërë kjo reformë në mënyrë parametrike dhe këto parametra janë domosdoshëm për të realizuar dhe ka shumë rëndësi sensibilizimi opinionit, por ka shumë rëndësi dhe nuhatja politike e politikëbërës dhe e vendimmarrjes, sepse nëse ata nuk do të nuhasin, nuk do orientohen drejt, atë sigurisht do hasin rezistencën tonë. Sigurisht. Dhe rezistenca jonë detyrimisht do jetë në mbrojtjet atyre që përfaqësojmë. Ne jemi një grup interesi që përfaqësojmë punëtorët, do sigurisht nëse qeveria do shkelim mbi interesat e punëtorëve, ne aty jemi dhe normal që duhet kundërshtojmë. Dhe kemi kundërshtuar dhe vazhdojmë. Dhe kjo qëllimi juaj, në fakt. Për sa i përket problemit të trajtimit të profesionet vështira, normalisht në Shqipëri bazë ligjit me vendim Këshillit të Ministrave kemi rreth 117 profesionet vështira. Që nuk të cilat janë të listuar, realisht nuk janë pak, sepse vetë zhvillimet e hershme, ndoshta edhe të kohës diktaturës, po dhe më vonë zhvillimet ekonomike dhe sociale në Shqipëri, e kanë vetë mënyra e zhvillimit dhe trajtimit të problemeve ekonomike ose prioritetet ekonomike, kanë zhvilluar këto lloj profesionesh, të cilat realisht janë profesionet vështira. Sepse ne dikur pretendoshim që t'i bëjmë gjitha në vend, të garantojmë bukën në vend, garantojmë traktorin, garantojmë tankun, garantojmë ushtrinë, garantojmë minierat, garantojmë metalurgjinë, garantojmë duke i bërë gjitha këto, duke punuar me forcat tona dhe duke realizuar gjitha këto profesione. Atëherë sot ashtu lista dhe janë 117 që ndoshta. Në me të drejtë, edhe në Amerikë që ka 48 shtete, nuk besoj që do të ketë 117 profesione të vështira. Megjithatë, sigurisht që këto profesione në fund fundit gjitha ndahen sipas disa studiuze, po dhe sipas disa studimeve që ne si sindikat kemi kryer nëpërmjet qendrës trajnimi dhe kualifikimit sindikal, kryesisht në dy kategori. Në punë të vështirë në nën tokë dhe në punë të vështirë mbi tokë, sepse s'ka tjetër lloj forme që mund të ndash.
Dhe sigurisht tani puna e vështirë në nëntok është shumë më e vështirë se sa puna e vështirë në sipërfaqe. Sepse punon në kushte totalisht të kufizuara të lëvizjes, në kushte të kufizuara të shikimit, në një lagështirë të parametrave normave normale, në një risk jashtëzakonisht të lartë përse përket problemit jetësor dhe në një ambient prezent me helme, me kimikate që janë dinamitet, që janë dinamitet, që janë kompozimet të ndryshme minjera, që janë gazrat, që janë amoniaku, gjitha këto, dhe normalisht problemi i përballjes fizike, sepse në fund ajo një punë fizike, në minjerë, kushdo që hynë mrenda, edhe inxhinieri, edhe drejtori, në momentin që futet nga kuota zero, bjen mrenda, ai nuk bën më shkencë, as bën organizim. E thjesht do të punojë fizikisht, do të heci, do të lëvizi në ascensor, në vagona, në traverbank, do futet në galeri, në dishenteri. Do të thënë, është totalisht punë fizike. Nuk mendoj se në minjerë mund të ketë punë tjetër për rrezik punë fizike. Do është e pamundur, ka edhe disa konventa, pavarësisht se sot minjerat në botë janë reduktuar shumë dhe normalisht nuk kanë interes të madh vetë për debatu për këtë problem jashtë mënyrë internacionale, sepse në përgjithësi minjerat po janë mbyllë, kanë ngel vetëm vendet e pazhvilluara ato në zhvillim si puna jonë që mund të kenë prioritete kaq thelbësore minjerat, sepse dobësia ekonomike detyron që zhvillosh minjerat. Ka edhe disa konventa ndërkombëtare që realisht pothuajse tash pak zbatohen, që ka standarde për moshën, standarde për shëndetin, standarde për gjininë, janë shumë standarde të cilat realisht askush nuk pyet fare se si bëhen, sidomos në Shqipëri. Dhe që nga viti 2001, herë mas here kanë qenë kërkesat tona të çdo vit, çdo 2-3 vjet, çdo ndrim qeverie, çdo pozitë, çdo opozitë, çdo parlament. Ne kemi paraqitur që ju vetëm keni kërkuar, por nuk është marrë asnjë nga disa që keni parë. Disa raste në 2003-96 janë kaluar disa fasho minatorësh në pagesa kalimtare, ka filluar me 50.000 lekë dieta, ka shkuar sot me 90.000 lekë, 96.000 lekë dieta, është e pa përballueshme, nuk është këtë minorancë. Dhe tani besoj që qeveria e Zotit Rama na premtoi normalisht të gjithë sindikatave që kur para se erdhi në pushtet, veçanërisht u duke nisur edhe nga ngjarje tragjike që kishin ndodhur në Bulqis, disa raste, vetë kryeministri kur ishte në Bulqis, kryetari i opozitës sot kryeministri kur ishte në Bulqis, premtoi që minatorët do dalin në pension 50-50. Dhe ne me herë sa për edhe qeveria, paraqitëm propozimet tona të cilët i kishim gatshme realisht, i kishim afruar në kone e programit. Dhe që përkonte edhe një loj sigurie që ju ishte ofruar. Pa tjetër, ishte, ashtë këtë normale, duen pranu kompromiset për të mirën e punëtorve, lobinqet politike dhe kompromiset politike pranu në gjithë botën. Kjo ashtë këtë normale. Si që ne u kemi përpjek dhe në kone e bëjshës realisht. Jemi përpjek, pa të bëni marveshës si këshilë komtarë punë, pa jo marveshës ishte pëthysa formalit dhe u mashtrum realisht në atë ko. Tani pretendojmë që mos mashtrumi sot. Po të merrni atë që kërkoni. Pretendojmë që mos mashtrumi sot. Mirë, po dhe sot po del një defekt tjetër. Normalisht pretendohet që të dalin pension minatorët në 55 vjeç, por akoma qeveria dhe veçanërisht Ministria e Mërqenjes Sociale është konfuza dhe pa qartë, qoftë në takimet tona, por kom ndjek dhe në takimet publike. Dhe në takimet publike është e pa qartë, ajo nuk ka një filozofi të sajnë qartë, ose një përcaktim qartë, se si do të nxjerrin pension këta minatorë. Minatorët që punojnë aktualisht, apo ata që kanë patur profesionin e minatorëve? Tu është problemi, se normalisht dhe ata që sot janë punë, por kanë plëcën disa kriterë, që ne kemi kërku disa kriterë tona, që vërjet du të afrojë disa kriterë të vetët. Ka dhe sindikata tjera që du të afrojnë të kriterë, dhe du gjithë një mesatare arë të gjitha të në kriterëve, sigurisht duke argumentu dhe nga ana ekonomike, sepse çdo iniciativë tjetër ka një faturë financiare, duhen pa dhe burimet financiare, si do të gjendën dhe si do të tretohen, por duke argumentu nga ana shëndetësore, nga ana organizative, nga ana ligjore, duhen janë 5-6 ministri cila duhet të involvohen në të problem. Dhe realisht Ministria e Mërqenjes se shof pak të hutuar, thot që është të vërtet që ka premtu kryeministri dhe do dalin pension, por nuk thot asë se sa do dalit, asë sa numri këtyre njerëzve, asë sa do jetë ky pension, a do jetë në kuadrë të reformës totale të sigurimit shoqëror, sepse ne jemi dhe në një aksion tjetër paralel. Ne po punojmë për reformimin tërësor të skemës sigurimit shoqëror. Dhe realisht kjo është një barrë ose është një pjesë, është një pengesë për të reformuar skemën e sigurimit shoqëror nëse nuk bëhet përpara ky proces. Sepse ajo skema pas do të përfshijë të gjithë përfshirjen e vetë minatorëve. Ajo përfshin gjithë, siç është ngarkuar sot, do ngarkuar me pensione pleqëri, pensione ushtarakësh, pensione familjarësh, pensione fëmijësh të tim, pagesë kalimtare për minatorët, kompensime për energjinë, kompensime për ushqime, për bukë me radhë, dhe ajo e ka humb identitetin e vetë si skemë pensionesh. Është bërë një skemë sociale. Dhe tani qeveria duhet të jetë qartë, kjo do të jetë pjesë e skemës sociale apo do të jetë pjesë e skemës së pensioneve?
Dhe në qofë se dhe pension, atëhere normalisht e përfitojnë të gjithë qytetarët që kanë plusur këto kritere. Nuk është të thonë që unë sot jam me njerëz, a sot me njerëz ka shumë pak njerëz. Di që sot gjithë miliat e Shqipërisë punon 10.000 vetë. Dhe në qofë se do vënë këto kritere, do përfitojnë ka 1.000 vetë. Që është një nisëm zhgënjusë, realisht. Sepse numri aty që kanë punuar është shumë i madh. Dhe ne po punojmë dhe po kumgulim, jo në mënyrë propagandistike për të bërë konferenca dhe për dalë për televizione si tigra prej letrash, Po përpiqemi që realisht cilëm argumenta dhe alternativa të tavolinë. Të tregojmë se si situata dhe cila ka nevoja për arënje. Po përpiqemi që cilëm argumenta në tavolinë. Dhe për këte ne kemi marrë disa kontakte, ashtu një realisht një grupë pune me urdhët kryeministrit, por grupi punës me sa kuptoj unë, akoma nuk po e gjenë dhe dedhen. Jam të paqartë. Normalisht ata du të përcaktojnë s'pari, kush do përfitoje? Dakor, do ullit 55 vjeç? Sa vjetë do të ketë me njërë, do të ketë 10, dëmërët e, ka një variant, dëmërët 10 e 6 mujë, ka një variant tjetër 15 vjetë. Do të ketë vjetër si punë e 3 vjetë, që do thotë gjusëmë të ketë me njërë dhe gjusëmë në punë tjera, apo do të ketë 35, apo 25, apo mjaftë që të keshë 15 vjetë në tokë, ose 20 vjetë në tokë dhe përfitojnë pavarësisë ka vjetë tjera, sepse dhjetë që shumë minatorë mas 90 se ndargu mënyrë masive nga punë, se të shku umbyllën, shumë nërmare, jo janë minatorë, metalurg, geolog, naftar, punojës të aviacionit, punojës të rendit shikut, punojës të uzinëve të armëve, janë shumë profesionet vështira, të industrisë kimike, gjithë më rallë. Dhe realisht sot, ata në brezi mëj diskriminumë, sepse janë në prakë pension, dikush 50, dikush 58, dikush 60, dhe ata së përfitojnë asgjë. Ata nuk integrojnë do në tregun e punës, Ata sepse moshën shumë të thyrë dhe profesioni arsimi tyre nuk është i përshtatshëm sot për tregun që asot, nuk i integrojnë tregun e punës, por nuk kanë mundësit fizike, s'kanë asë kapacitetet teknika, zonë dhe normalisht ata në... Më të pambrojtë në këtë drejti. Pikrisht kërkesa jo, ne kemi paraprinke reforma e pensionëve në tërsi, pikrisht ka qenë kërkesa konfederatë e sindikatave, se ne kemi kryo dhe dy studime për të problemime konfederatë në Europiane, sindikatave për rajonë dhe një për Shqipërinë, dhe kryfjalla jo në ka qenë të të ketë pension social për gjithë, sepse nuk është faj i punëtorve, asi qytetarve, që për 20 vjetë një treta atyre ka ngellë pa punë. Asë nuk është faj që një treta apo ma shumë punë në emigracion dhe nuk ju bashkohet, nuk ju bashkohet, kam bjetu, për nuk ju bashkohet siguracionet, kontributët në Shqipëri dhe kontributët që punën Itali kanë humata, nuk, përveç Belgjikës dhe Turqisë, Belgjikës të ditë përfundon, për ratifikohet, dhe me Turqinë që s'ka asë një ndikim, normalisht ndikim të kishtë Italia, kishtë Greqia, kishtë Gjermania, atë ku rralisht punën, po, mirë po këtojnë problemet cilat duhet zilë, duhet të kosë, sepse ne fatkesisht në uvënull dhe kërkesa për panim bashkim Europian, duhet të jeshtë shtetë kandidat që të ratifikosh kodin Europian të sigurimit shoqërore, janë disa problemet tja cilat duke ndohë realisht asë qeverisë, po janë ndohë të emancipimit kulturimit shoqërorë, në tërsi. Edhe procesit, në fakt. Mirë po kjo tash nuk është faj i punëtorëve cilët kanë punuar vite me radhë, s'kanë në vend të punës dhe nuk kanë pension. Dhe ne kena paraprinj, që po së largohemi nga tema e pensionit vështira, ne kemi paraprinj me kërkesën tonë thelbësore që të garantohet një pension social. Dhe për këtë kemi gjetë mirë kuptimin realisht, vetë të qeverisë, e cila po studion se si do jetë pensioni social. Ashtë pak e vështirë që të përcaktosh një pension social pa përcaktu minimum jetik. Por realisht e tila situata në Shqipëri këto vite është punu fatkesisht në mënyrë këtë me antikritere të ILO-s dhe të standardeve nërkombëtare. Qoftë për kriterin e punësimit, ju dini që punësimi ne i boshim qefin vete që jemi me 13% pa punë. Ishte qesharake. Dhe shpesher punon për mbjetës të ishte... Kriterit e ILO-s të cilat janë për gjithë globin e nëzorën 21%. Mi po t'jesh i bindur që në qofë se këto kriterë dhe t'jenë më të ashpra në zbatim. Dhe në qofë se sondimet dhe testimet e forcave aktive të punës, LSM-s, bohen më korrekte, të garantoj që kjo shifër nuk është 21, po është 31 ose 38 ose 20. Edhe më shumë se 30. Dhe flasim këtë hapër, sepse... Ne këtoj me këtë realitetet e një aftë mirë. Po shkon rrath shifës bashkimit e Europian. Papë nuk imi të vërtet, se edhe në që ose është 21%, atëherë do të thotë që në 10 veta, vëtëm 2 në papunë. Dhe kjo nuk është vërtet në kushtet. Kjo është shumë një të vërtet. Në rjetë janë të papunë. Kështu që të e në realisht 2 punë e 8 papunë. E përmbyzur. Kështu që ne i kemi paraprim me pensionin social. Dhe besoj që kjo dhjetë, në qofë se qeveria dhjetë vërtet, ashtë në është interesuar, po dhjetë vërtet e aftë që të ketë mundësi ekonomike
ndoshta presim që taksa progresive të japë rezultate, një pjesë e taksimit mund të kalojë për të fonde ose taksës për mallat e luksit, të cigareve, naftës, cilat janë ngritur, ne presim që këto taksa realisht janë ngritur, por ato të përkthehen në realitete për 95% njerëz që na shpërntuar dhe atëherë do të garantohet një pension social dhe duke garantuar një pension social atëherë amortizohen shumë këto probleme sepse ndoshta edhe një pjesë e këtyre punëtorëve që kanë sektorë të vështira nuk e përfitojnë nga ky ligj apo vendim që do të dalë, por e përfitojnë nga anë tjetër dhe këtu normalisht të gjithë përfitojnë gjithë dhe ngjelin të kënaqur gjithë. Nëse nëse nuk do të ketë një pension social, po do të ketë një pension për sektorë të vështira, për minierat, po flasun me moshën 55 vjeç, por do të përjashtohen metalurgët, do përjashtohen naftarët, do përjashtohen gjeologët, do përjashtohen punëtorët e detit, do përjashtohen punëtorët e aviacionit, do përjashtohen punëtorët e ushtrisë. Atëre, siç thot Labi, është bën një varr nui, se s'kemi bazë. Ëh. Realisht s'kemi bazë. Ato profesionet që ju përmendët janë profesionet të cilat janë vështira. Profesionet vështira, të cilat janë vështira vetëm në përcaktimet e legislacionit shqiptar, por dhe në konventat e ILO-s dhe në gjithë botën, sepse ato 170 profesionet e vështira që thashun që janë përcaktuar në përputhje me standardet e ILO-s. Vetëm ndosh me kushtet shqiptare, shpesh që do të çalojnë ndjeshmë në raport me ato. Duhet në ndihmëri masanë që flasim për kushtet e punës, për sigurinë punë, për çështjet e korrupsionit, sektorit informal, të cilat realisht do të shprej jo pa kënaqësi, po do të shprej një lloj qortimi edhe për çivin e re, e cila nuk po tregon të zhdërvill. Ne kemi pas dhe vazhdojmë, kemi shpresë që inspektorati punës do jetë më aktiv, Ministria e Mirëqenies Sociale do të jetë më aktive, jo të rritë 6 muaj me implementu strukturën e re, e cila kush është drejtuar që të merr marrëdhënie të punës, kush është drejtuar që merr me sigurinë e shëndetit në punë, si do të procedohet me operacionin në terren. Inspektorati i punës si do të bashkëpunojmë me taksforca, me sindikatat, si do të bashkëpunojmë me strukturat tjera të shtetit për të eliminuar punën e zezë, për të eliminuar tregun informal. Dhe qeveria duhet të jetë e qartë se si do të hapen ato 300 mijë vende pune. A këtë normale që në kuadrë të disa direktivat bashkëpunë Europian do këtë dashtërnime, si shte rasti fugonave, për vetëm në gjithë dhe në Shqipëri ka fugona. Duhet përnu, në asë një vend botës nuk ka fugona shërbim publikut, ka ose autobus ose taksi. Por sigurisht që qeveria duhet të jetë shumë aktive në rregullimin e tregut, duhet që autobusat të kryejnë kushte të rrugës. Të përmbushin nevojat. Po, dhe masanet detyrimisht dalin jashtë tregut vet. Por edhe taksive, jo të shkosh siç na kanë vënë për Tiranë, në ke vështirë me parkuar një vend sa mush gjithë parkingjet të taksiste me bashkia 320.000 lekë apo 500.000 lekë. To nuk janë standarde në asnjë vend botës, nuk është. Një realitet të hidhura me cilat përballemi ne çdo ditë. Në fakt, kur flasim për profesionet e vështira, nuk kemi të bëjmë vetëm me minatorë, dhe ju i prekë të pak, janë plot 100 e disa profesione, 17 të cilët janë të vështira në terrenin shqiptar. Por, përveç minatorëve, të cilët duket se janë profesioni më i pambrojtur në këtë vend, dhe ne shohim edhe sot e kësaj ditë, gjuna kur flasim për viktima, minatorë të cilët humbin jetën në punën e tyre. Mund të themi që ka profesion, një tjetër profesion në këtë nivel të rrezikshmërisë dhe të mos shpërblimit në një farë. To, realisht, unë thashë që në 170 profesionet grupohen në dy grupe, në punë nën tokë dhe në punë mbi tokë, por ashtu si që po ka që vështirë, si që është punën nën tokë. Po ka që me probleme nga shëndetësore, nga fizike, nga këto, ashtu të e naftë, sektori naftë shumë i vështirë. Ashtë në gjithë botëm, ashtë metalurgia, të punojsh në grytën e furrës në Elbasan, në Kurum, ku shkrihen vetëm oksidi, dryshku që digjet, ashtë skandal. Të punojsh në lavat e fabrikave të ferrokromit, ku me hark elektrik me 2000 gradë shkrihet minerali, e kuptoj se çfarë situata ashtë. Por të janë punë sipërfaqe. I vetë një ndryshim është janë punë në sipërfaqe, në bitok dhe në tokë. Por realisht janë punë shumë vështira. Sot punojsh me gjeolog, sepse kanë të luqë që të zhvillohen punimit gjeologjike në temperaturë minus 20 gradë, në bulqiza, apo në monella, apo në korqa, me sonda, me kërkime, në borë, në teren të vështirë malorë, pa infrastrukturë, pa dhe trajtimin e durë. Ne dim që ka një vendim qeveria për një drek falas, por normalisht do të pranim gjithë që ja abuzohet, sepse merret me lekë, sepse asnjë punëdhënës sot nuk është ndjenjë që të garantojë për punëtorët e tij. Po kështu nuk funksionon miksia punës. Sot nuk ka të kartelizuar asnjë punëtor për smundje profesionale, nuk kemi një kabinet apo një spital për smundje profesionale. Ne po përpiqemi me ambasadën e Vatikanit, po fillojmë këtë ditë në Bulqinz dhe në Elbasan kemi do hapim dy salla për aspirimin që ku dalin minatorët dhe metalurgët nga puna të marrin oksigjen 10 minuta të kryen një lavash për të aerosur mushkërit, por po vëmë edhe dy spitale që do të vizitohen falas familjet e tyre të gjitha.
është një marrëveshje e Konfederatës së Sindikatave me një fondacion të ambasadës së Vatikanit. Por të ardhur sa do bëjnë në. Por të ardhur ndihmë këtyre punojësve. Normalisht mjekësia punë është fatkeqësi. Pavarësisht se është legjislacioni i sigurisë së punë, e përcakton qartë se si duhet mjeku punës, çfarë kualifikimesh duhet të ketë, për sa numër punëtorësh duhet të kesh mjek punë, për sa numër punëtorësh duhet të ketë 2 apo 3 infermier, duhet të kesh këshillat e sigurisë në punë me radhë. Realisht është shkruar. Realisht është shkruar, realisht pothuajse shumë pak funksionojnë dhe gjitha këto çfarë rëndojnë? Rëndojnë masanë shëndetin, rreth parë punëtorit, po edhe koston e tyre. Sepse do të flasim se nuk kanë paga dinitoze. Të punosh sot në sektor vështirë dhe të marrësh pagën sa një mësues. Nuk kam asgjë, kam shumë miq dhe po kemi një bum antarësim është sindikat në arsimit të gëtë e funit. Por nuk duhet që të bëj diversion dhe profesionit. Por ku duhet vështërsi dhe gjithë se cilet? Sa një mësus, apo sa unë, që rrë që ditë në zyra, apo sa tjetëri, ashtë një skandal e vërtet. Problemet që kanë, janë më të shkeshta dhe kanë kosta. Normal, kështu që gjithë ato rëndojnë në shëndetin e tyre dhe normalisht një loj e vumbje drejtë zënë, nuk po thëmë një lojsh problemi, do ishte një pension në 55 vjeç. Unë e di që shoqëria jonë ka probleme të jashtëzakonshme, por besoj që për këta njerëz që ka punë në sektorin vështirë, kjo jo vetëm që kërën një problem social për këta të mirë, por do të kërën një frymarrje tregut punës. Unë jam i bindur që tregut punës, në qofë se do të ketë një inisiativë të tillë qeveria, do të ketë një frymarrje të jashtëzakonshme tregut punës me tri, pavarësisht sepse ka probleme me arsimin e frymë profesional dhe shumë nga ato profesione sot nuk i gjenë në treg. Është shumë e vështirë sot të kërkosh një minator të kualifikuar apo një profesion tjetër minier, zyrtar, vagonista, elektromekanik apo një teknik gjeolog, teknik një inxhinier minier, është vështirë të gjesh. Në treg në moshën 55-60 vjeç. Fakulteti nuk prodhon. Don është një. A duke parë këto kushte dhe vetërin nuk duan ndoshta që të ky profesion. Jo, nuk duan se nuk e din fare. Programit elektoral dhe ka qenë insistimi qofti shoqatës për një kërë politik për problemin e shpënësimit, paq ka qenë komulja jonë për problemin e pensionit para koshëm për minatorët dhe për gjithë profesionet e vështira, jo vetëm për minatorët. Por në fund fundit, letë bëhat për minatorët, sot mas gjashtë mund shë bëhat për në shtatë, mandatja është për 4 vjetë. Qose qeveria është këtë normalin, qose qeveria do të realizohet vitin e parë mandatit profesionin për minatorët, atëherë normalisht vitin e dytë i kjo gjitha mundësit për të realizohet për naftarët, vitin e tre për metalurgët, gjellogët, punojës të aeroporteve, kështu që nuk është nëjë problem, në qofë se egziston dëshira mirë, dhe në qofë se egziston vullneti i kompromisit, se duhet të dhe farsa kompromisit me të grupe interesit, sepse jo gjithë për një ditë mund dalin pension, jo gjithë mund të përfitojnë, sigurisht një ligjë është i mirë, ose një vendim është i mirë, kur realizon 70 apo 80% të kërkesit përshmërisë, jo 100% do të realizon dhe dikush që të tinge lihatit, dhe Ligje nuk mbledhin, nuk vuan, nuk vuan. Kështu që janë probleme që besoj ne kemi shpresë janë drejtësive sepse dhe po punojmë për të problem. Unë jam nën kryetari Këshillit Kombëtar të Punës dhe disa herë me zotin Velia kemi rënë dakord që do të jetë objekt shumë shpejt i mbledhjes së radhës Këshillit Kombëtar të Punës dhe Këshilli Kombëtar të Punës është institucioni më i lartë i punëmarrëve, punëdhënësve dhe qeverisë i cili dërgon projekt ligje parlamentit dhe qeverisë. Dhe shumë shpejt do të ditë besoj që projekt ligji i parë që do të shkojë nga Këshilli Kombëtar i Punës do jetë dalja në pension e sektorit vështirë, ndoshta momentalisht vetëm minatorëve, por shumë shpejt dhe sektorëve të tjerë. Do të ishte një hap i rëndësishëm edhe që do demonstronte se ndryshimet po bëhen, sidoqoftë. Deri tani duhet të flasim drejt, deri tani shanset janë pozitive. Deri tani shanset janë pozitive. Ne jemi në rolin e konsulencës, ne nuk kemi ndorë vendimmarrje, por ne kemi ndorë që të konsultojmë qoftë grupet e interesit që kemi punëtorë tanë, por qoftë edhe si partner social me qeverinë, për të zgjidhur problemin në mënyrë sa më të pranueshme. Për dy palë, ne e dimë situatën e vështirë ekonomike. Duhet pranuar realisht. Por akoma më vështirë është situata e minatorëve. Kështu që në mes një situatë vështirë ekonomike dhe një situatë mizerabel jetese, le të zgjidhim këto më skeqe. Le të gjejmë një kompromis që të shkurtohen financimet nga diçka tjetër dhe kjo zgjidhje sepse është një zgjidhje që ju bën mirë si kanë përpara pranë sociale, por do të krijojë një frymarrje tregut punë sepse do afrohet të rit në punë dhe sigurisht rendimenti i tij është më i mirë dhe kjo është më pra, jo vetëm disa ditë përfiton. Prova një reaksion zinxhir të mirësh. Sigurt të ndodh, shpresojmë shumë edhe herës tjetër do t'ju kemi në studio për na thënë se u përfitoi e cilat janë të mira. Faleminderit shumë për prezencën në studio dhe për punën tuaj. Faleminderit. Shkoputemi për pak minuta, rikthehemi në minutat e fundit.